nuk lejohet të sakt, tutëm respektojmë procedurat. E qesim keni me pas kohë me diskutua dhe këtë çështje që vëllërim. E qes ranin e ditës. Ja, s'ki nevojë me qenë ranin e ditës. Ja. Janë disa çështje ligjore këtu. Nuk lejoj këtu paran me folë. Ma lutem. Do të lejon edhe Duhet edhe respektu. Kryesues, para se të shkojmë në ranin e ditës, janë disa çështje procedurale ligjore të cilat do të kemi në vëmendje të gjithë. Unë me të vërtetë më vjen keq nga prokurori i Zyrës, prokurori i shtetit, që e keni vënë në situatë dhe e keni prunë këtu, mirë po, gjithë janë të njoftuar, edhe opinioni edhe ju, sepse ai vendim ka qenë vetëm mas parajt edhe njëre. Dhe More fjallën qëndrimi i prokurorit Zyrës, prokurorit këtu, për ne është i paleqëm. Për ne i paleqëm, prandaj, me gjithë respektin për prokurorin, ne kërkojmë nga ai që tani Rajsallën, në mënyrë që të mund ta vazhdoj këshilli punën e vet. Për më tepër se kaq, ju kryesues, gjithë anëtarët, jeni njoftuar nga ushtruesi i detyrës kryeprokurorit të shtetit zoti Besim Kelmendi, që i njëjti është duke ndjek rrugë ligjore, përveç me padi në departamentin administrativ, edhe me ankesë në gjykatën supreme të Kosovës. Neve na ka dërguar njoftimin edhe juve të kësaj ankese, të cilën e ka dërguar në gjykatë supreme, dhe ju besoj e dini ligjin gjithë, dhe gjithë duhet ta dini ligjin këtu. Sepse ankesa në gjykatë supreme ka karakter suspenziv, e shtyn ekzekutimin e një vendimi, edhe pse i paleqëm. Prandaj, keni parasysh, sepse jemi në një situatë juridike, kur ushtruesi i detyrës ka dërguar ankesë në gjykatën supreme, dhe ankesa ndaj vendimit të këshillit ka efekt suspenziv, çka do të thotë që i njëjti është në mënyrë të lehtëshme si ushtrues detyrë i kryeprokurorit. Prandaj kërkoj nga ju që t'i merrni masat dhe mos bani shkelje të tjera, në mënyrë që mos ta sfidojmë edhe prokurorin e nderuar zotin Çallaj në situatë pakëndshme e di që është edhe për te. Po këtë situatë keni kriju jo ai. Prandaj ta lirojmë atë në mënyrë që ne të mund të vazhdojmë sepse kemi procedura disciplinore. Për më tepër se kaq, më lejoni t'ju njoftoj juve, me që nuk po e lexoni ligjin siç duhet, për sa i takon kuorumit. Kuorumin këtë këshill është 7 anëtar, sipas ligjit përkatësisht dispozitës kalimdore. Sepse këshilli aktualisht ka 11 anëtar të zgjedhur. Dhe kur isha lut, mos ulshon debat, do të lëshohem para rendit, sepse rendi duhet presin një vendim të gjykatës. Nuk do të qëndroj këtu për këtë rend. Nuk mund të konstatosh në këtë mënyrë. Prandaj duhet të konstatoj para se me shku. Dhe të parajgjykosh. Po që ashtu tërgo pra si do me qu edhe i përgatitur sigurin e kaluar si me shumë për çka paligjshmërinë tuaja. Nuk dhe këto paligjshmëri e kisha qenë propozimin takimin paraprak. Po. A kundra ndi për propozimin për shkarkimin e zotit Kelmendi? Po Allah propozimi. Tash unë më qenë se nuk është randite, ama po thon propozoj shkarkimin tuaj prej opozitës anëtore. Me që po bëj kam një arbitrore, pas një procedurë, mu shkarku një anëtor i këshillit, që propozimi jam konkret, nuk është randite, ekuivalent me ato që e ka bo Zavanca në takimin e kalum, pa procedurë, pa kurqa, propozimi jam është shkarkimi nga opozita anëtorit të këshillit. Anëtorit të këshillit. Dhe automatikisht vjen edhe për kryesuesit. Që propozim, me qenë se na bo hajgarezhin takimet të këshillit, po bojnë propozime që është na teket, na vinë ndërmet. Unë e kisha kërku prej kolegot, prokurorit nderuar, jeni një person për momentin pa autorizuar, ju lutem të rënë në takimin e këshillit, të vazhdojmë procedura tjera. Qëndrimi yt në soll, për më tej na pa mundson me vazhdu tutje anëtar të tjerë të këshillit. Kjo proces ka marrë një rrugë gjyqësore, janë 2 procese, edhe në gjykatë supreme ka shku sot, dhe me automatizëm në ankesën e gjykatës supreme ka pasojë zhvillimin e çdo veprimi tjetër. Prandaj ju lutem, me qenë se jemi bon atë fakt për propozojmë gjithçka, propozimi jam është të shkarkohet kryesuesi. Para se të fillojmë me rendin e ditës, cilën don tani kryesuesi me vendos në votim, më duhet të theksoj se unë nuk mund të marr pjesë në këtë takim ku kemi prezencë
të kontestuar të personave, respektivisht pjesëmarrje të personave të pa autorizuar. Ashtu si ky këshill e din edhe gjithë opinioni publik për cilën ju kemi informuar, KPK me rastin e shkarkimit të zotit Kelmendil ka pozita ushtruesit të detyrës së Kryeprokurorit të Shtetit dhe zëvendësimit të tij me zotin Çale, këtë kishte bërë në mungesë të kurumit të paraparë ligjor dhe se ky vendim tani më është ankimuar në gjykatë derisa gjykata vendos unë s'mund ta pranoj si të lehtëshëm takimin ku prezanton edhe zoti Çale. Me gjithë respektin, për më tepër zbatimi i një vendimi të dukshëm del që është i kundërligjshëm, si në këtë rast paraqet edhe përgjegjësia për vetë zotin Çalaj, cilin e kisha rekomanduar që mos me qenë pjesë e takimeve të KPK-s derisa merret një vendim gjyqësor përfundimtar, lidhur me validitetin e atij vendimi paraprak që i ka prit, i cili pra është marrë në mungesë të kurumit. Për më tepër, e tha edhe prokurori veton, duhet vetë ta përsëris. Tani më kemi një ankesë në gjykatën supreme. Njeri 15 paragrafi 2 i ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve në mënyrë të qartë thotë që parashtrimi i ankesës ndaj vendimit të Këshillit ka karakter suspenziv, që do të thotë se vendimi nuk mund të bëhet i plotësishëm derisa ta vendosë gjykata në formën e prerë. Prandaj unë kisha thonë që derisa gjykata ta vendosë, ne mund vazhdojmë si Këshill sepse kemi probleme me kurum, mirë po pa prezencën e zotit Çale. Ju faleminderit. Në asnjë rrethon nuk e thotë që ka efekt suspenziv. Ankesa parashtruar nga zoti Besim Kelmendi ka të bëjë me procedurën e emërimit dhe riemërimit. Sipas nenit 23A, që ka paraqitur dhe që po shihet që ka paraqitur. Nuk kemi njoftim zyrtar nga gjykata që është parashtruar një ankesë. Ka njoftuar kryeprokurori, kështu si detyrës. Na ka njoftuar sot mungesë të miellit që s'ka punuar mielli zyrtar, kështu që ajo është mendimi yt. Unë propozoj që ranin e diç. Para se me shku, se jam të shku, nuk rriun këtu me njerëz që nuk kanë autorizim. Ja kam po me dije në takimet e kaluara. Po ja bëj me dije edhe tash. Ne do të qëndrojmë vetëm në procedura disiplinore me që janë ndafa. Prandaj për procedura disiplinore mund të na konsideroni. Ky këshill e ka humbur kredibilitetin me vazhdu normalisht punën. Për shkak të udhëheqjes juaj jashtëzakonisht primitive dhe të palegjshme. Prandaj keni parasysh se do të mos përgjigjet secili për veprimet e tij të palegjshme. Dherni mendjes, ndërprejeni, i caktojmë procedurat disiplinore, presim vendimin e gjykatës. Nderuar kryesues, nderuar anëtar të Këshillit Prokurorial. Është mirë me kriju hapësirë sepse po ne në media po detyrohemi me dalë individualisht, përderisa kjo është observim edhe hapësira, kështu si po sillni është e papranueshme. Derisa kemi një person, unë e luta shumë sinqerisht prokurorin, me largu besallës, por jo vazhdoni me veprimet. Konstatohet për proces verbal që kanë dalë anëtarët e Këshillit disa. Nderuar kryesues, të nderuar. Beton vetëm edhe diçka profesor, se më njoftu për teknikën duhet pak veç me pauzu, derisa nuk po emitohet mirë në Zoom, a? Po, veç Zoom që veç le të rregullohet edhe kisha lutë që shtu përqendrojmë veç 5 minuta pak, derisa të rregullohet, ndoshta për 2 minuta rregullohet. Dhe si shihet edhe nga mbajtja e diskutimeve tjera, daljet e juve janë krejtë koordinuara me qëllim pamundësimit shqyrtimit raportit zgjedhor. Jo, kanë për qëllim nuk mund certifikohet një rezultat zgjedhor pa trajtu raportin zgjedhor. Kështu që kemi edhe kërkesë të kandidatës që ka bënë u certifiku dhe e kemi obligim me trajtu edhe kërkesën e saj, edhe kërkesën edhe raportin zgjedhor. Kështu që çdo shmangje nga këto diskutime unë konsideroj që është vetëm e qëllimshme me qëllim me bloku funksionimin e Këshillit. Kryesues, atëherë propozimi im veç nuk u qenë në ditës. Ne e kemi marrë vendimin, profesor, e kemi marrë vendimin për korum, kemi vepruar si organ kolegjial dhe pas konsultime kemi qenë që ka korum dhe vendimin e kemi publiku. Nuk kemi çka e komentojmë ma shumë vendimin për shkak se që po. Gjithë zonë të
Kryesues, po gjithsesi me jo Kur për po flas edhe sepse jam edhe gru, jo për kështu këtë që pjesë kam arsye me besu që mundet me konë edhe një luftë barazin gjinore që aq shumë e keni kërku. për shkak vlera apo jo për shkak. Faleminderit shumë. Vetëm për rikujtimin edhe një herë, neni 16 gjithashtu në neni 19 të ligjit bazik, pas paragrafi 3 shtohet paragrafi i ri 3A në tekstin si në vijem. Në rast të mos pjesëmarrjes së vazhdueshme të anëtarit në takimet e këshillit, iniciohet procedurë disiplinore ndaj këtij anëtari, përjashtimisht nga dispozitat tjera të ligjit, kurumi i këshillit në këto raste dhe raste tjera në vijim të mos pjesëmarrjes së vazhdueshme të disa anëtarëve të këshillit formohet me së paku 4 anëtarë të këshillit dhe vendimet merren me votat e të gjithë këtyre 4 anëtarëve të këshillit. Për rikujtimin e juaj, do të thonë edhe një herë, ndërsa kryesues i nderuar Visari e dhani propozim më herët për shkarkimin e juaj, besoj që do të duhet të ishte këtu në sallë, kur ju ta vendosni, do të thonë ta shqyrtoni edhe propozimin e Visarit për shkarkimin e juaj nga pozita e anëtarit këshillit prokurorial, sepse në të kundërtën i vije që në vërtet jemi duke bërë hajpare me këshillin prokurorial dhe nuk po dalim as pak serioz në kërkesat që i kemi. Nuk lejohet. Janë çështje që po dezinformohet opinioni publik. Janë dy korume. Korumin gjatë fazës tranzitore deri në përbëmin e re të këshillit është 5+1 gjysma ose 6+1 në këtë rast sepse janë 19 anëtarë, si më thënë këtu. Është mendimi yt. Ndërsa korumit që i referohet zëvendës kryesuesja, i referohet përbëmjes së re të këshillit, që fillon së zbaturi nga 1 janari, sepse kolegët që kemi këtu kanë edhe 17 ditë pune afat në këtë këshill. Për informacion të opinionit publik, nuk kanë më tepër. Ka të tjerë, si unë Miloti, profesori, të tjerë nuk shoh këtu, që do të kenë afat edhe më tepër, pastaj përfaqësuesi i shoqërisë civile. Prandaj janë dy korume. Korumi aktualisht, sepse thotë gjatë fazës tranzitore, lexohem me vëmendje mos e gënjë opinionin publik. Janë dy lloj korume, korumi që është tani dhe korumi që do të fillojë zbaturin nga janari. Anëtarët e këshillit që të përmbahen nga gjuha fyse e urrëtijes, se nuk e informuar drejt opinionin publik. Ndaj një anëtareje, femër, edhe një herë po e ritheksoj, ndaj një gruaje që është duke diskutuar në këshillin prokurorial, sepse pastaj sigurisht se ju i dini domethënë më mirë se unë se jeni prokuror, në aspektin e barazisë gjinore po flas, ju lutem keni shumë kujdes. Ai më herët profesori nderuar tha po lexoj, unë nuk po lexoj, unë po flas. Sepse kam kalu një shkollë deri kur kam të rri këto. Kështu që kujdes me terminologjitë e përdorura në raport me një grua anëtare të këshillit prokurorial. Unë profesor. Faleminderit shumë. Kjo çështje e barazisë gjinore është çështje që trajtohet me akte ndërkombëtare, madje është një nga çështje më të diskutueshme megjithatë. Unë nuk e shoh zëvendësën në cilësinë e gjinisë, po e shoh në cilësinë e vlerave që përfaqëson. Kryesues, unë me që propozimi im nuk u përfillun, po pres në hall që të vi të çështje disiplinore. Në hall kërkoj që të më njoftoni të çështje disiplinore do të vi, do të jem këtu, në mënyrë që të respektoj ligjshmërinë. Të teftoni me kohë. Konstatohet që do të vazhdojmë me zotin Çare, pa zotin Çare, dua ta di, nderuar kryesues. kjo është imponuesa si Arian, që është kjo? Procedurë. Që është kjo? Është pa zotin Çare do të vazhdoj me do të vazhdojmë me zotin Çare. Faleminderit shumë. Se kjo edhe u deklaru. Në që konstatohet një që ka shumë bledhin edhe prokurori Arian Gashi, kështu që konstatohet se prezent jemi 6 anëtarë dhe vazhdojmë me agendën e rënit.